Kjo javë e madhe e pashkëve po festohet në Durrës, qendrën e dytë më të madhe në vend pas Tiranës zyrtare, me ceremoni, lutje dhe urime. Shërbesa e epitafit është mbajtur mbrëmjen e kësaj të premte në kishën ortodokse Apostull Pavli dhe Shën Asti. Qindra besimtar ortodox morën pjesë në ceremoninë e udhës së kryqit apo të lëvizjes së epitafit të Krishtit. Kësaj ceremonie janë bashkuar dhe qytetarë pavarësisht besimit të tyre fetar, duke ndjekur nga afër gjithçka që organizohet për këtë ditë, që për besimtarët simbolizon ditën e vdekjes së Jezuit në kryq. Ky është një rit që organizohet pikërisht mbrëmjen e së premtes së Zezë dhe që për çdo besimtar shpreh dhimbjen për kryqëzimin e Krishtit. Ceremonia e shërbesës së epitafit dhe procesioni filloi nga kisha e Apostull Pavlit dhe Shën Astit për të vijuar në qytet. Korteshi i madh me besimtar ka shoqëruar epitafin, simbolizimin e Krishtit në kryq. Pjesëmarrësit, ashtu si çdo vit, kanë bërë parakalimi tradicional në bulevardin kryesor të qytetit. I njëjti ritual mësohet se është zhvilluar dhe në manastirin e Shën Vlashit. Ditën e shtunë është kryer shërbesa e mbrëmësores e ndërthurur me meshën hyjnore të Shën Vasilit të Madh.